ambasadori amerikane tha që marrveshja e 50-torit duhet të respektohet, pastaj duhet të respektohen palët. Më vjen keq që s'u bë me konsensus sa ambasadori britanik. Tani, ne kemi ardhur një moment mbas 30 vitesh nga rrëzimi i komunizmit që edhe ndërkombëtarët jo thjesht janë lodhur, jo thjesht janë tërhequr, po bëjnë atë që klasa politike shqiptare duhet ta bëjë vetë. Do të thonë ata kanë një tërheqje dhe kjo është shumë e vërtetë kjo që thatë ju. Dhe tërheqja lidhet me këtë fakt që klasa politike shqiptare duhet ta bëjë vetë këtë punë. Mos harrojmë se Rama dhe Basha janë brezi dytë politikanëve mbas rrëzimit të komunizmit. Do të thonë kanë zëvendësuar Fatosnanën dhe Sali Berishën. Ndoshta këtë Partia Socialiste nuk e pranon që Berisha është zëvendësuar, por ne kemi dy politikanë që janë të brezit të ri. Edi Rama nuk është i brezit të Berishës. Këtë do të shohim te lista në fakt. Po jo, ne kemi tashmë, do të thonë kemi sa njerëz të Berishës në listë. Po tani zoti Çej që e kemi këtu dhe është nga politikanët më të nderuar dhe më të spikatur, nuk mund të quajmë politikanë të brezit të ri. Po mund të kemi janë valvula e siguresës së Berishës për të mbajtur. Po janë shumë pak, janë shumë pak ata. Dhe po thosha që pikërisht kjo na bën që në zgjedhjet e 10-ta parlamentare, domethënë zgjedhjet e 25 prillit janë zgjedhjet e 10-ta parlamentare, bilancin e kemi 4 herë ka fituar Partia Demokratike, 4 herë Partia Socialiste dhe 1 herë Partia e Punës së Shqipërisë. Pra, ne jemi në një diskutim të pikërisht edhe të kësaj që çfarë kapërcimi do kemi ne, jo vetëm ata të 3 mandateve, se Rama kërkon mandatet 3 që s'e ka fituar kusht, po edhe të kapërcimit të fitoreve të dy forcave politike. Kjo do ishte një përmbysje shumë e madhe. Do të thonë, nëse Rama, pra Partia Socialiste do fitonte mandatin e tretë, me të vërtetë ne do kishim një kapërcim shumë të madh. A mund ta rikryejmë psikologjikën e asaj që vërë shishën Ramën e qumshit? Po, këtë do të thoshë që kushdo të ishte kryetar opozite, shiko, ne kemi të sigurt 8 vjet do rrim, se mbas 8 vjet do rrim, bëjmë çfarë duat, çfarë do kot zgjedhor. Do të problemi është sa të marrësh partinë dhe pastaj do vesh. Po, lufta tani është kush e merr partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike. Madje zërat janë që zoti Basha unë nuk e kam dëgjuar vet, po të paktën aty thonë që ai ka deklaruar mbasi të jetë 8 vjet kryeminist ai do largohet nga politika. Do të thonë, kjo është një gjë që thuhet në ambientet e Partisë Demokratike. Jo, ai tha do bëjë ligj, tha që s'ka të drejtë të marrësh me shtatut. Po jo, kjo gjë po do të bëj kjo. Kjo do bëj brenda Partisë Demokratike. Po. Jo, ajo bëhet brenda Partisë Demokratike tani, nuk bëhet ligj në kushtet.